Thot Allahu Azza wa Jalla në Kurani Kerim, wa ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin. Ne ti o Muhammed sallallahu alaihi sallam nuk të dërguam diç tjetër vetëm mëshirë për mbar botë. Hajrin dhe mirësinë e Muhammedit sallallahu alaihi sallam ja pan pasuesit dhe besimtarët, gjithashtu pejgamberit Allahut ja pan mirësinë dhe ata që e shoqëruan dhe jetuan në kohën e tij. A nuk tha Allahu në Kurani Kerim, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim. Allahu nuk e ndëshkon një popull për derisa ti je gjallë në luftën e Ahzabit Khandekit. Pejgamberin Allahut Allahu Azza wa Jall e ndihmon me erë. Mirë po era në kohën e pejgamberit Allahut që i shpartalloi jo besimtarët armiqtë e pejgamberit Allahut, nuk ish era dhe stuhia siç ishte në kohën e Hudit. Allahu Azza wa Jall e çoi një erë të lehtë. Vërdet e shpartalloj armikon mirë, po nuk i mbyti armikët. A dini përse, për shkak se Muhammedi sallallahu alaihi sallam ishte pranë tyre. Mashirë për mbar njerëzimin. Allahu Azza wa Jalla thot nuk e ndëshkon Allahu një popull, për derisa ti o Muhammed sallallahu alaihi sallam jenë mesin e tyre. Dhe nuk e ndëshkon Allahu Azza wa Jalla një popull, për derisa ata kërkojnë falje dhe bojnë estaghfirullah, kërkojnë që Allahu Azza wa Jall t'ia falë gabimet e tyre.